يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمُعَةِ فَاسْعَوْا إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ وَذَرُوا الْبَيْعَ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله. أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده عليه الصلاة والسلام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، falenderojmë ti takojmë Allahut krijuesit të qijeve dhe tokës, atë falenderojmë prej ti ndihmë, paqe dhe strehim çdo herë kërkojmë. Dërgojmë salavatet për shëndetit më të mira që Zoti na mësoi ndaj të dërguimit të tij, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Të ndërruar besimtar, sikur në jetën tënde ka dikush që kur ti ke qenë në momentet më të vështira të jetës, ai ka qenë pranë teje. Kur ti ke pas më së shumë ti nevojë, ai të është gjinë. Dhe para më ndo si kur ke një bërç aqë të madhë, sa që për momentin ti ku nuk mund dhësh të lash këtë bërç. Dhe kë përsën, i cilë e shumë i veçantë në jetën tënde, kur nuk ta përmendë. A thu valë, qësh duhesh ti të sillesh me këtë person? Mirë apo keq? Nuk ka dyshim se logjika e shëndosh dhe natyrshmëria e njeriut e kërkon se ne duhet të sillem karshi ti personit mirë. Dhe këto nuk ka kumi farë vrejtje, për kundrazi motivomi dhe për kundrazi neve i mësomi njerëzë se të tilë duhet të jetë. Falëndërus, karshi njeriu të cilit të ka gjithë në shumë të njëjtë. Po të njëjtën ko neve na intereson dhe qka të dim, a thu valë, si duhet sillet muslimani me krijuesin e tij, ma Allahun Xhela Xhelalu, që dhe shkuptimi i kësaj edukate, pse neve duhet sillemi mirë, ma Allahun Xhela Xhelalu. Dhe kjo edukatë, çka përmban në vetën e saj? Janë të gjitha këto të cilat me lejë në Allahot në një ndëtim së bashku me juve, dhe të jetomi me atë që njifët edukata e besimtarit me Allahun Xhela Xhelalu. Edukata me Allahun është praktikimi fejës ti, respektimi i urdhra, ndalesave dhe urdhresave të Allahot Xhela Xhelalu dhe pajisja e besimtarit më atë që Allahu ka përgjedhë për neve dhe atë që nga ka mësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pikrisht besimtari sillet karshi krijuesit të tij në atë që Zoti e ka mësu atë, dhe kur besimtari nuk përzihet në punë të hyjnore të madhe të Allahu xhela xhelaluhu, nuk përzihet në punë Zoti, por ai është i pajisur me një edukat që e din deri ku dhe si duhet sillet me Allahun Xhela Xhelaluhu. Thot Yahya bin Muad radiallahu anhu, kush zbukurohet me edukatën Allah, kush sillet mirë me Allahun, thot e meriton që të jetë nga njerëzit e dashur të Zotit. Pra aqë sa sillesh mirë me Zotin, aqë Allahu Xhela Xhelaluhu do të afron ty dhe do të bëhesh nga ata që Zoti Dhul Xhelal i donë. Shtohet pyetja pse neve duhet sillen mirë me Allahun Xhela Xhelal. Nuk ka dyshim se edukata në bazë pra karshime krijesën sikur se ti i njëj je i kërkuar dhe je obliguar të sillesh me njerëz mirë. Por në njëtën kohë edhe më ju obliguar je sillesh me Allahun Xhela Xhelalu mirë. Dhe kjo i ka dobi të veta dhe i ka
të mirat e saj dhe në anën e kundër, një keq sjellje, një edukat e tillë e shpijin njeriu nga gjërat e dëmshme në dynja dhe në ahiret. Ne besim mirë me Allahun xhela xhelaluhu sepse me këtë tregomi se jemi mirë njës ndaj të mirave ti. Ne jemi krijesa. Allahu është krijuesi dhe krijesa është obliguar që të ketë edukat dhe të ketë morale e ti që din se të cilët me Zotin e vetë. Ne të shirojnë që në përmes edukat të stilë që neve në kam su Zotin kura, po një të nko jemi të obligum dhe rullë dhe besimtar të praktikomi, me këtë edukat ne shpresomi të afromi të Allahu Gjile Gjilal. Shpresomi knatsin e ti, mshiren e ti edhe gjenetin e ti. Pra janë këto gjanat të cilat neve na motivojnë që si musliman duhet si mi mirë më Allahu Gjile Gjilal. Dhe e kundër të kësaj, mos edukimi, mos sjellja e mirë me Allahun xhela xhelaluhu na largon nga Allahu, e sjell hidrimin, mallkimin, dhe Allahu na ruaj e sjell edhe dënimin, dëshkimin e Allahut xhela xhelaluhu. Pra, kur muslimani nuk din si cilët me Zotin e vet, kjo çdo herë largon. Dhe të njëjtën kohë kur din ti si duhet me qenë etika muslimanit, çu duhet muslimani me gjuhë, me gjyndyrët e ti, në gjithë aspektet, se si cilët me Allahu nuk ka dëshim si kejnë ndihmon besimtarit, vetëm shkoj për para. Dhe aqë sa është niveli i ngritur jote, në edukatë me Allahu xhela xhelaluhu, aqë është edhe niveli i ngritur i jote tek Allahu xhela xhelaluhu. Pra, nëse dëm të dish se, ku është pozita jeme të Allahu Gjile Gjilaluhu, pyte vetën, sot e silësh mirë me Zotin tëmë. Si silësh ti dhe përgjigjen se cili prapë e gjenë në vetën e ti. Edukata për nga mejrit Alehi Sratu Selam, ma Allahu Gjile Gjilaluhu. Ne pra kemi shembulin më të mirë në dërgumi në Zotin, a nuk ishte këj për nga mejrit sallallahu Alehi Sratu i cili ta, e fela e kunu abdën shikura, kërë ati u tha i dërgumi Zotit, pëse falesh ka të shumë, pëse lodhësh, ty të kanë falë gjitha gjunarë, përgjigja dhe edukata e ti ka qenë e thela e kumë abdën shikula. A nuk meritën Zotit që onet jam rëbë falëndërus, pra. Allahum i ka dhënë gjithë të të mira, a nuk e meritën pra ajmën e ta falëndëroj. Dhe mënyra e ti ka qenë pra, adhërimi njëndër mënyrat e ti ka qenë, adhërimi të cëdën për nga veri, sallallahu aleyhi wa sallam. O inne kele ala khulukin adhim, Allahu thot pikrish për këtë dërgun, për këtë njëri, për këtë për nga mber, Allahu thot, o inne kele ala khulukin adhim, të je në pozitën më të lartë mënshme të edukatës dhe etikët që ka pas, aleyhi sallatu wa sallam. Pra të t'i dërgumi, Zotit mua me edukoj, Zotit e me edukatën më të mirë. Dhe këtë edukatë që Allahu Gjile Gjilalu ja kamësu për nga meri ti, a i ka realizu dhe të njëtën kohë, ne kamësu dhe neve muslimanve, se si të mund muslimanit cilët, me Allahun Gjile Gjilalu. Pas të i thët për nga meri sallallahu aleyhi sallam, si kur thëmë subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar, për mua është më e dashur se e gjithë dënjane. Pra, se gjitha këto janë edukat, kërshi Allahu Gjile Gjilaluhu, dhe njëtë në kohën mos praktikimi e këtyre gjërave, pra është këtë sjellje e besimtarit me Allahu Gjile Gjilaluhu. Dhe rrë lëzër besimtar, ty mi tash dal nga dal në udhëtimin tonë dhe ajo që është, thejnë bi asaj edukata e muslimanit, me Allahum Gjile Gjilaluhu. Edukata e parë që neve duhet të dimi se muslimani nuk e përmend emrin e Allahut në gjërat e ulta. Kanë thonë muslimanët e parë se madhrimi Allahut, frikë, respekti i ti bëhet kur ne nuk e përmendim emrin e Allahut në atë vend që nuk duhet përmendim. Pra, emri Allahut Gjile Gjilaluhu për edukatës muslimanëve është që nuk e përmen emrin e Allahut në ato vende ku nuk duhet më përmen, apo nuk e përmen emrin e Allahut me gjërat të ullët të cilët janë. A kjo është edukat, me thonë,
muslimani me përmend emrin e Allahut me shpreh këtë shprehje që përdoret tek populli thot Allahu nuk është mac me grit. Kjo është edukat. Kjo nuk është edukat me Allah. Nga se formulimi i kësaj fjalie dhe të njëjtën kohë shqiptimi i saj është gabueshëm. Edhe nëse ti dën me gjumë një mesaj, dën me dën kuptimi i saj, është në vend. Por përdorimi pra i kësaj shprehje se Allahu nuk është me mac me grit, kjo është gabim dhe nuk është edukat me Allahun xhela xhelalu. Për ato ka pas prej muslimanëve të parë të cilët ka thonë se unë i jap 1000 dirhem, ai i cili hyn në bunar dhe e nxjerr një libër. Kur e ka nxjerr librin, ka thonë ke libër nuk ka vlerë 1000 dirhem vetë të kohës, monedhë që kanë përdorur në atë kohë, ka thonë unë e di që kjo nuk vlen. Por do të në këtë libër është emri Zotit i shkruar. Dhe unë nuk dua që ajo më çojë punë fund fuzë. Kjo ka qenë pra edukata të cilët muslimanët e kanë pas, ka shim emrin Zotit të gjelat. Adhurimin besimtari nuk duhet t'ja dedikoj dikuj tjetër. Pos, Allahu xhela xhelalu wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Zoti jut ka urdhëruar, Zoti jut ka caktuar me caktim re që adhurimin mos ja dedikoj dikuj tjetër pos Allahut. Frikën, respektin, mbështetjen, shpresën, kurbanin, zotimin mos e bë për dikon tjetër pos për Allahun xhela xhelalu. Dhe nëse je nga ata pra, të cilët e bën këto gjëra për hir të Zotit, dije se ti je nga ata të cilët i ka eduku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe e kërkon feja Allahu xhela xhelalu. Allahu të mos jam vesh ku të keqë. Nga besimi jo, si musliman, e dim dhe besomi se e mira dhe e keqja vjen nga Zotit të xhelalu. Por njëjtën kohë të keqën neve nuk jam vesh mi Zotit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në duan e ti të përgjigjëm o Zot. E gjithë e mira është prandurve tuaja dhe e keqja nuk ta kondë. Kjo është sjellja e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra, neve nuk janë vesh me të keqen Allahu xhela xhelalu dhe kjo ka qenë pikrisht edukata që të kanë pas pejgamberët e Zotit. A nuk ka qenë Ibrahimi alayhi salam i cili thot wa idha maridtu fa huwa yashfin. E kur unë smurëm, a i më shëram. Që shfarë edukat e kam pas për nga meri e Zotit? Nuk ka thonë kur Zotim smurë mu, kur Zotim asjel smundje, por ka thonë kur unë smurëm, a i më shëram. Kjo është preciziteti dhe gjuha dhe edukata që duhet të kemë gjdo musliman. Andaj, gjdo fjale cila përdorët sën, gjdo fjale cila përdorët, ka shi Allahu xhela xhelalu, se çfarë bëna unë Zotit. Pse Zoti më sjellë gjithë këto telashe? Pse këto vujtje? Allahu na ruaj një shprehje shëmtuame, unë Zoti nuk e kam gjujt me gur, që po më sjell gjithë këto belaja, këto gjitha janë mos edukata e jote të cilët e përdor karshi Allahu xhela xhelalu. Nga se ne jemi krijesa dhe është krijuesi. Ne jemi ata që do të pyetemi e ai nuk është Allahu xhela xhelalu, pra nuk është ai që ne mund ta pyetmi Zotin se pse Allahu e pse boni këto, e pse e boni Allahu xhela xhelalu ose pse nuk e boni një gjë të tillë. Allahu është ai i cili nuk krahasohet me askën këtë dynjë. As me fjalë, as me vepër. Pra edukat që duhet neve ta kemi, qarshi Allahu xhela xhelalu që Allahu nuk duhet ta krahasohet me askën tjetër, as me fjalë, as me vepër. Për ata nuk thuhet, mos t'i shkon filani, unë e kështu vdekë. Mos t'i shkon Amerika, në patum, me në mytë shka u kretë. Por thuhet, që shtot për nga mejri sallallahu aleyhi ve sellem, mos t'i shkon filani, mos t'i shkon Allahu xhela xhelalu, pasta i filani, jo dhe filani, nga se liza dhe filani, e bënd barabart krijesën me krijusin Allahun xhela xhelalu. Ndërsa liza pastaj e largon pra, e largon krijesën nga Allahun xhela xhelalu. Pra, muslimani i edukuar që ka hije cilën me Allahun xhela xhelalu, thotë, mos me qen Allahu xhela xhelalu. Pastaj filani, unë kështu bëndesh. Një gjë e tillë e lejohet.
Por kundërtën, me thonë se mos t'i shkon filanën e kesh të bdej, mos t'i shkon filanën e sot nuk isha gjallë, dhe thotë kjo edukat, kjo sildje, karshi Allah Gjellë Gjellalë është e gabume, dhe neve duhet ta përmirësohemi nëse jemi nga ta për cilët, e thoni dhe e fundit edukat për sot që duhet ta dim, Allah të mos i bë rivaj, shok, në adhurim e në asgjë tjetër. Kjo është një edukat që duhet, a thu val, qysh mundet muslimani me di që Allahu është ai cëllit ka sjellë këtë dunja, Allahu t'ka kriju, Allahu ka përfshirë, tokën, gjitha pyetjet që parashtohen ty, ti thu Allahu, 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 e kur Allahu ty t'a sjellë një sprovë shumë të lehtë, një smundje, një bela, ti shkon dhe e troket derën e një falqor. Ti shkon dhe e merr një hajmaliqe e bardhë, në qafën tonë dhe e lidh një pej duke mëndu se kjo është ai cili mua në zjerëve të keqës. Ose një sytë kaltër që e vendosë dikush në shpijet e ti duke mëndu se kjo sytë në arunga e keqëa. Apo patkojnë e kalit që vendosët në dyrë të muslimatë. Kjo është e duka. Kjo më ndohët të thëtë se kështu neve duhet cimë me Allahun Gjellë Gjellalu, jo të rrungë do zërë besimtarë. Wa min an-nasi Allahu qul in Quran wa min an-nasi man yattakhidhu min duni Allahi anda ka nga njerëz që marrin pas Allahu xhele xhelalu andadhen rivalitet i bojnë Zotit i bojnë shok andadhen ju hibunehum ke hubbillah në këtë dunja ka njerëz që pasurin postin pozitën njerëz caktuar i adhurojnë i dojnë me dashuri aq të madhe ke hubbillah sikurse që duhet Allahu Pra në këtë dunja, asë nuk duhet asë kushe, e asë nuk duhet shëqërohet Allahu Gjellë Gjellalu, pra të botë rivalitet që të mendohet se dikush mund me të hekë smundje, se dikush mund me të hekë belan, se ka në biruzin në toksor, dikush e hekë të keqen, apo e si e të miren, posë Allahu Gjellë Gjellalu. Dhe kërë ka duhet të mbilët, vetën tonë dhe rumë lëzër besita, edhe shumë edukata me lejën Allahu Gjellë Gjellalu, të cilën, pra, ja kemi kushtu një utimi zbashko që do të jetërumbi me aqenifën, edukata e besimtarit me Allahun dhe gjelar, në besim për të apëcu në gjumën tjetër me lejën Allahot aqfa në kam vejtë nga kjo ligjerat. Litë dhe ju Allahun në këto moment dhe në qaste për gabimet eventuale tuaja, gabimet e musliman dhe kudo që janë, sa Allahot dhe gjelar është a i cili indëgjën në të tuaja dhe i pranon atë.